Falëndërimi i përket vetëm Allahut të madhëruar. Pashë Allahut dhe bekimet e ti, qofshim i profetin tonë Muhammedin a.s. Qetësia shpirtërore është dhurat, furnizim hyjnor, e cila kërkon të përpiqesh të arrish, prandaj njihu se si mundesh ta fitosh atë me lejen e Allahut të lartësuar. Edhe pse në ditët tona shkaqet e rehatisë janë mundësuar, si aparatet e teknologjisë moderne, botavuan nga përhapja smundjeve psikike dhe nervore, dhe shkaku është largimi njerëzve nga krijuesi i tyre, Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar thot, dhe i cili e refuzon përkujtimin tim, Kuranin, do të ketë një jetesë të vështirë, jetë e cila nuk ka qetësi dhe as kënaqësi në zemër, por zemra e tyre është në ankth, e ngushtë, për shkak të humbjes së tyre, edhe pse mund të duket se po kënaqen me zbukurimet dhe qefet e kësaj bote. Prej shpërblimit të përshpejtuar që ka bindja ndaj Allahut të lartësuar është rregullimi i gjendjes shpirtërore. Allahu i lartësuar thotë: "Ata të cilët besuan dhe punuan të mira, besuan në atë që i zbriti Muhamedit, e cila është e vërtet nga Zoti i tyre, atyre do t'u afshi të këqijat dhe do t'u rregulloj gjendjen shpirtërore e çdo gjendje tjetër të tyre." Pra, u rregullon çështjet e jetesës së tyre në këtë botë, duke u ruajtur gjithashtu shpërblimin e botës tjetër. Rregullimi i gjendjes nënkupton rregullimin e të gjitha çështjeve. Rehatia, qëndrueshmëria dhe siguria shpirtërore arrihet me besimin dhe adhurimin e krijuesit të gjithësisë. Allahu i lartësuar thot, ata të cilët besuan dhe nuk e përlyen besimin e tyre me padrejtësi, i dhujtari, atyre u takon siguria. Pra, siguria e shpirtit dhe qetësia e tij. Begatia dhe mirësia në të dyja botët arrihet me bindjen ndaj Allahut të lartësuar dhe me devotshmërinë ndaj tij. Allahu i madhëruar thot, njerëzit e mirë, të bindur ndaj Allahut, do të jenë gjithmonë në mirësi dhe begati, ndërsa njerëz të këqij, kryeneç ndaj Allahut, do të jenë gjithmonë në vuajtje dënim. Kjo do të jetë gjendja e tyre në tri fazat, gjendjet, jetët e tyre, në këtë botë, në varr dhe në botën tjetër, ku do të përmbushet e plotësohet çdo shpërblim. Arrihet qetësia dhe qëndrueshmëria shpirtërore nëse kënaqesh me saktimin e Allahut të lartësuar. Alqama u pyet për tefsirin e citatit kuranor, kush besoi në Allahun, do t'i udhëzohet zemra. Tha, është ai person që kur sprovohet, e di që është nga Allahu, kënaqet dhe i dorëzohet këtij caktimi hyjnor. Prandaj dije se lumturia është në qetësinë shpirtërore dhe jo në pasurinë e shumtë. Lumturia është në përkujtimin e Allahut dhe në afrimitetin e tij, dhe jo në harrimin dhe largimin prej tij, duke u angazhuar me këtë botë. Allahu i lartësuar thot, ata të cilët besuan dhe u qetësuan zemrat me përkujtimin e Allahut, Allahu i do ata. Me të vërtet, me përkujtimin e Allahut qetësohen zemrat.